Pas Kinës, Moska kthen sytë nga një tjetër vend mik në përpjekjen për të siguruar ndihmën e nevojshme ushtarake për luftën në Ukrainë. Lideri autoritar i Koresë së Veriut, Jong Un, planifikon të udhëtojë drejt Rusisë këtë muaj për të takuar me presidentin Vladimir Putin. Një zyrtar i Shteteve të Bashkuara që citohet nga mediat amerikane, deklaroi se dy udhëheqësit do të diskutonin mbi mundësinë që Pjenjani të siguroi Moskës armatime. Takimi i mundshëm vjen ndërsa shtëpia e bardhë bëri të ditur se ka informacione të reja se negociatat për armë mes Rusisë dhe Koresë së Veriut po avancojnë, pasi ministri i mbrojtjes Sergej Shoigu vizitoi Pjenjanin në Korrik në përpjekjen për të bindur shtetin komunist i shes Moskës municion e artillerie. Kemi informacione se Kim Jong-un pret që këto diskutime të vazhdojnë, duke përfshirë angazhim politik në nivel udhëheqësish me Rusinë. Gjatë vizitës në Korrik, lideri koreano veriori ofroi ministrit të mbrojtjes në Rusi një tur personal të arsenalit të Pjenjanit, ku përfshiheshin edhe raketat ndërkontinentale Hwasong, që besohet të jenë të parat që përdorin shtytës të ngurtë. Kjo ishte era e parë që Kim Jong-un i hapi dyert e vendit miqve të huaj që prej pandemisë së COVID-19, që prej atëherë Putin dhe Kim kanë shkëmbyer letra, duke u zotuar të rrisin bashkëpunimin dy palësh, siç bëri të ditur zyrtari amerikan John Kirby javën e kaluar. I bëjmë thirrje Koresë së Veriut të heqë dorë menjëherë nga negociatat për armët me Rusinë dhe të bindet angazhimeve publike që ka marrë përsipër për të mos i shitur apo siguruar armë Rusisë. Ka shqetësime në rritje si në Washington ashtu edhe në Seul mbi atë që Korea e Veriut do të marrë në këmbim për një marrëveshje të tillë, e cila mund të rezultojë në rritje të bashkëpunimit ushtarak mes dy vendeve në Azi. Vendodhja e saktë takimit të planifikuar mes Kim Jong-un dhe Putin nuk është e qartë. Burime thanë për New York Times se Kim Jong-un me gjas do të udhëtojë me tren të blinduar. Dy liderët u takuan për herë të fundit në prill të 2019-s, kur Kim erdhi me tren në Vladivostok. Kjo mund të jetë hera e fundit që ai ka udhëtuar jashtë vendit.